Një burrë shkoi te profeti, paqja e bekimi Allahut, qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij. Dhe i tha, o i dërguar i Allahut, unë kam të afërm dhe i mbajta lidhjet me ta, kurse ata më bënin keq mua. Për këtë, dua t'i refuzoj ata. Profeti i tha, Allahu ju refuzoft të gjithve. Burri e pyeti, çfarë të bëj, o i dërguar i Allahut? Profeti, paqja e bekimi Allahut, qof mbi të dhe mbi familjen e ti, i tha, ti japësh ati që nuk të jep, dhe të mbash lidhje me atë që ti ndërpret, e të bën pa drejtësi. Nëse vepron kështu, Allahu do të përkrah ty ndaj atyre.